që se kanë hapur prapë. Cili është shqetësimi juaj në raport me situatën tuaj? Shqetësimi jonë është që ne kemi 2 vite dhe nuk na bëhet zgjidhje gjatë bearit, domethënë që mund ta pastronin këtë pjesën e dherave që na kanë shkaktuar këto firma që punojnë këtu. Për çfarë punojnë ato firmat aty? Kemi kërkuar. Si? Për çfarë punojnë ato firma? Po hapin rrugë apo marrin? Jo, ato firma janë private dhe nxjerrin qymirin për pjesën serën në bitumi. Okej. Janë private. Dhe kanë shkatruar rrugën. Kemi kërkuar zgjidhje, domethënë sepse ka 2 vite ky problem që zgjat. Kemi kërkuar zgjidhje gjatë bearit në bashki që ta pastronte bashkia. Dhemi në bashki dhe flasim me kryetarin dhe i themi kryetarit e kur e takojmë kryetarin që takojmë në rrugë, që i themi për rrugën e fshatit që ka 2 vite që ne ankohemi për këtë rrugë, plus edhe ujë që kemi 15 ditë pa ujë për të larë sytë, jo për të pirë që nuk ka dhe nuk ka, sa shu vinë. Dhe kryetari na tregon rrugën që ne të kalojmë në rrugët që na ka bërë kryetari, se fshatin Romës nuk i ka hedhur kurrë sytë. Dhe as nuk ka ndërmend për t'i hedhur, se kështu thot, kaloni na Karbunari thot dhe i vini na Gorrishti, në fshatrat e tjerë. Pavarësisht se edhe ande nga ana jep zgjidhje kryetari, rruga është e prishur, por gjithsesi kryetari do të tallet. Pa është tallje kjo. Po normale, që është tallje sepse atje nuk kalohet. Është e pakalueshme. Edhe është e pakalueshme vetëm në periudhë fshirash apo gjatë gjithë vitit? Jo, ajo rrugë që kryetari na jep ne për zgjidhje, ajo nuk është e kalueshme fare. Domethënë sepse është shumë keq, ka çaku gropa nga rreket e ujit të shirave. Ajo atë rrugë nuk është bën zgjidhje asnjëherë. Sa banor janë në Romës dhe mbi të gjitha, një pyetje që jam i detyruar ta bëj duke pasur parasysh çka ka ndodhur në Shqipëri kohët e fundit. A ka interes për shkak të përfitimeve financiare që mos të ketë banor nëpër Romës, nëpër këmbë? Interes tani ata nuk kanë, kupton, vetëm në kohën e vontimit kanë interes e Romë si janë 7 banor sot për sot. Sot që banorin janë 7 banor. Dhe tani është ajo që thoshte kryetari Ertil Bellaj kur erdhi që të kandidonte, që kandidoi për kryetar bashkie, thoshte që varet në arsia e votave, po morën vota më shumë do bëhet rrugë e Romësit. Në fshatrat e tjera. Edhe pse nuk varet fare nga votat, varet vetëm nga projektet, po tani ai thotë që zgjidhjen e ka dhënë edhe deputeti Vullnet Sina edhe Ertil Bella, nëse në Romës do marrin 80% të votave, do votojë 80% Partia Socialiste, do bëhet rruga. Si dolin zgjedhje? Zgjedhje dolën 50-50. E kuptoj. Dhe kjo ju ka penalizuar në mënyrë të drejtë për drejtë? Normale, po. Dhe mbjen shumë keq edhe mbjen shumë turp që jetojmë në një vend që ndodhi gjë e tillë. Ndërkohë më tregoni pak për përditshmërinë tuaj, sa është sigurisht e domosdoshme ajo rrugë për mbarvajtjen e punës, se besoj furnizimet, veprimet i bëjnë në Selenicë. Është një rrugë që është e domosdoshme sepse të gjithë tu kalojmë. Është vetëm rrugë që ka fshati, rruga kryesore që çon në Selenicë, dhe është e domosdoshme për ditëshmëri, domethënë. Është se disa njerëz janë të varur nga bashkia që punojnë në bashki dhe nuk vinë të ngrënë zërin, për arsye sepse jesh na puna dhe i pret bukën, se lë fëmijët pa bukë. Po ne nuk do ndalemi kurrë në si fshat. E kuptoj. Ne të gjithë ishim dije që me ndihmën tuaj se pa ardhur ju nuk bësh dot asnjë gjë se ai nuk vinte, dhe që folëm në telefon na thoshte që nuk jam sot, jo nuk jam informuar, jo betoj shkot, jo andaj po kthej. Në momentet që mori vesh do vinin ju televizionin juaj, edhe atëra erdhi direkt pas 5 minutash pas më rritën gazetarët e erdhën.